Extra lir në Interax, vaj 1 euro 25 cent, mishi fat kilogrami 10 euro 99 cent, croissant 7 days 35 cent, majonez rondi 2 euro 19 cent, leto toaleti i budget 99 cent, detergent për roba 3 kilogram 3 euro 25 cent, pampers jumbo pack 16 euro 99 cent, kupa për akullore 6 cop 2 euro 29 cent, farës e flokësh 6 euro 99 cent, peshqir 70 x 120 cm 3 euro 99 cent, karige 4 euro 99 cent, majs për meshkuj 4 euro 99 cent, shorts për vajza si djem 1 euro 99 cent, papuqe për femra ose meshkuj 2 euro 29 cent, qorape të shkurtra tripal 99 cent, kapel plazhi për femra 2 euro 99 cent. Interax, ekstra lir, ekstra mir.